Përfaqësues të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit në një deklaratë për mediat e kanë cilësuar heqjen e shatërvanit historik nga qendra e qytetit si dhunim të të drejtave dhe vlerave qytetare nga ana e bashkisë së qytetit. Ky është një dhunim që i bëhet të drejtave të qytetarëve. Ky është një dhunim që i bëhet aty në 7000 familjeve që firmosën për ta rrit këtë shatërvan si kujtim të historisë, si kujtim të jetës tyne. Nuk flitet thjesht për një shatërvan që nuk çeka më sot, por këtu gjithçka mungon. Ne kërkum dosjen e plot të shpenzimeve për qendrën e qytetit dhe ne nuk e morëm kurrat e dosje. Burimi zyrtare nga bashkia e Durrësit konfirmojnë se shatërvani është vendosur nga qendra e qytetit për të vendosur përkohësisht në territorin e portit të Durrësit, ku pas një procesi restaurimi të tij do të vendoset në qendër të lulishtes përpara hyrjes qendrore të portit. Ndërkohë heqja e shatërvanit erdhi si rezultat i zbatimit të projektit të bashkisë së qytetit për rivitalizimin e sheshit Liria. Bashkia e Durrësit me vendimin e vet për heqjen e shatërvanit anashkaloi zërin qytetar, i cili ishte materializuar edhe në formën e një peticioni ku firmosën mbi 6000 familje durrësake, të cilët kërkonin mbrojtjen e sheshit si dëshmi e historisë së këtij qyteti.